Problematika ujit vishëm është në vëmendje të gjithëve, sidomos jo vetëm tani me mungesën e ujit edhe thatësirën, po edhe me diskutimin për rritjen e çmimit të ujit. Këtë diskutim do ta bëjmë vetëm pas pak. Jo duhet ta nisim tani, po nën kryetari i Bashkisë Arbian Mazniku ende nuk na ka mbërritur në studio. Në gjithmonë me vonesë. Unë nuk e di si i shkon Erionit në zyrë. Por në këtë moment do duam t'ju prezantojmë me Islin një djalë të ri i cili qishe syri ja bën dora, pse? Sepse është artist për të krijuar jo vetëm portrete, por edhe në pikturë, pra nëpërmjet arteve pamore, personalitete të ndryshëm të muzikës, artit dhe sportit. Isli, për ty? Po, ne e kemi shndruar këtë pjesën e stage-it ton këtu, ky stage që çfarë nuk ka parë dhe çfarë nuk ka dëgjuar, kësaj radhe do shohim se e kemi shndruar në një galeri arti, le të themi. Pse? Sepse duket qartë kemi, le të themi, një ekspozit personale të Arditit, ta quajmë kështu, sepse ti ke sjell çfarë ke vep për tënden më të fundit apo edhe që daton pak sa më herët e kësaj studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen, ju prezantojmë Ardit Istrefin. Mirëmëngjes. Arditi vjen nga Kukësi, mirë se vjen. Ti ke mbaruar gjimnazin e Ardit dhe ashtu sikur se duket edhe kuptohet ke dëshirë të studiosh për artë, më thënë, të vazhdosh shkollën e lartë për pikturë, për diçka? Në fakt, akoma se kam vendosur se jam midis arkitekturës dhe arteve. Okej. Nuk e ke vendosur, do të ndjekësh të rrugën artistike apo do kalosh më shumë nga lapsi për llogarinë, sensin arkitekturë, inxhinieri, ndërtimi, këto gjëra? Pra, këto momentet janë disi më dyshje. Tani, pse menduam ne të të ftonim dhe të kishim pjesë programit, sepse Arditi, sikurse mund ta keni kuptuar të paktën nga këto pikturat e mëdha dhe nga vizitimet e mëdha, pëlqen të pikturoj, përveç se ka një dorë të mirë për pikturë, por pëlqen të pikturoj edhe personazhe të njohur. Për shembull, kë kemi këtu? Me këtë e fillojmë. E fillojmë me Aurela Gaçën? Me Aurela Gaçën, e ketë preferuar që e fillon me Aurela Gaçën? Po sigurisht, është një ndër artistët më të mirë. Okej, ky është një... është vizatim. Vizatim, okej. Me laps. Edhe me ngjyra, normal. Tani ti Ardit e ke nisur si pasion herët që i vogël, sepse ka një kuriozitet që unë do të them tani për ty, kur ke qenë sa vjeç donte të ngelte profesori i vizatimit? Kam qenë në klasë të 8. Në klasë 8. Edhe profesori i vizatimit më kishte thënë, nëse nuk vazhdon pikturosh, do të ngeli. Sepse nuk i pëlqenin pikturat e tua? Nuk i pëlqenin pikturat e mia dhe nuk isha shumë aktiv në fushën e vizatimit, se nuk e dija se kisha talent vizatimi. Po tani na ndjek profesori, nuk kemi si ta marrim vesh. Nuk e di nëse na ndjek, po gjithsesi nuk ka qenë edhe shumë fajti, se edhe unë s'kam qenë shumë aktiv. Shiko, gjithsesi, se një dorë e mirë kam përshtypjen, ti nuk është se fillon të mësosh të pikturosh dhe vizatosh 20 vjeç. Po gjithsesi, ai ma thot shpesh që është pendu që nuk ka qenë ai që e ka zbulu si talent. Okej, do të thënë i keni shuar këto mërirat, nuk është se ka ndonjë. Jo, thasë do i dërgoni një mesazh nga këtu tani. Gjithsesi, unë thash që ti ke mbaruar gjimnazin, je në këtë periudhën që po mendon se çfarë të vazhdosh. Të bësh për shkollë të lartë, ti në fakt preferon më shumë të pikturosh personazhe të njohur. Dhe jo vetëm, përmendim, Donald Trump, Angela Merkel, Miriam Canin, e kishim diku ja poshtë. Dua Lipën, Rita Orën, mua pëlqeu shumë kjo e Dua Lipës, Aurela Gaçës, siç na tregove, apo edhe futbollistët e kombëtarë që i ke aty për krahët teje, atë pikturë. Tani ti ke bërë këtë, përveç se pikturon edhe frymëzohesh edhe i kushton kohë pjesës së pikturës, dhe kur i mbaron çfarë bën, ja paketon dhe ja dërgon këtyre personazheve? Disa personazhe, nëse se ka shumë që më kërkojnë që ta marrin, po shumica nëse më pëlqen vetë personalisht, më duket pak se vështirë t'ja japësh dikujt tjetër dhe preferoj ta mbaj. Po gjithsesi edhe ato kuptojnë. U pëlqen punimi që kam bërë për ta, edhe vlerësimi, pasi ti bësh një portret është vlerësim për ta. Po ka dhe shumica që e kanë marrë. Ke syrin e artistit, cili mendon se është portreti më i bukur për të pikturuar për shembull? Normalisht referohemi se kam Miriamin përballë. Gjatë punës sënde për shembull, kush të ka pëlqyer më shumë dhe e ke bërë më shumë qef? Ka qenë Miriami dhe Lolita. Ajo është punimi i fundit atje. Është Lolita. Dhe janë preferumet e mirë për momentin. Po Dua Lipën, ku e kemi Dua Lipën? Dua Lipën e lam andej. E lam andej Dua Lipën, mos. E vetëm pikturë që më pëlqen mua. Tani ti ja ke shpërndar këtyre personazheve dhe çfarë kanë thënë? Për shembull, ti i ke kontaktuar dhe i ke thënë shiko se unë jam një djalë i ri, kam pasion pikturën, më jepet për të pikturuar, edhe kjo është vepra ime, ky është punimi im, dhe më pas çfarë kanë bërë ata? Ata gjithmonë kthejnë një mesazh shumë faleminderit, i është donë për talentin, vlerësojnë talentin, e shpërndajnë shumica për tyre i shpërndajnë punimet. Edhe ka pasur shumë që i kanë kërkuar që t'i marrin, po
disa më kanë pëlqyer që t'i kem vetë. Pasi pas çdo punimit ka një histori, një tip frymëzimi. Pasi çdo personazh i famshëm që punoj e bëj për shkak të historisë të tyre. Historisë të tyre, po edhe një lloj pëlqimi personal që ti ke apo normale, që më kanë inspiruar të bëj diçka më shumë. Ti e di që bashkëmoshatarët e tu apo edhe ata që kanë realisht një talent në pikturë zakonisht bëjnë ose liceun, dhe pak më të rrallin ata që bëjnë vetëm akademi, nuk e di, në mos gaboj. Ti ndërkohë e ke bërë paralelisht me studimet e tua në një gjimnaz përgjithshëm? Jo, unë thjesht e kam praktikuar tek shtëpia. Në shtëpi. Pra çdo gjë e ke mësuar vetë se nuk ke marrë kur leksione? Jo, nuk kam marrë leksione nga... Apo kurse private. Po të shtëpisë për shkakun çfarë thoshin në momentin që i shikonin që ti kishe një lloj dore? Në fillim më kanë shtyr shumë që të punej. Kanë qenë shtysa e parë që të vazhdeja më tej. Kurse me kalimin e kohës panë që puna e tyre për kushtimit që bën për mu ja vlejti. Dhe me thënë, ti nuk je i rasti i prindërve të cilët thonë që çdo pikturë mordial për shumë, futju një kursi për matematikë të avancuar, që të shikosh pastaj mundësinë për të vazhduar për ekonomika, një juridik siç ndodh, në sensin ta kesh punën e siguruar në të ardhmen. Si historia edhe në këtë sens? Thjesht prindërit e mi, duket se janë prindë mirë. E panë që kisha dorë dhe më dhanë shumë zemër të drejtën që ta vazhdeja më tej, që të punoja, edhe e panë që e kisha me qef, nuk donin të marrë prishnë. Tani, ti në shtëpinë tënde ke krijuar paksa këtë, le themi, këtë, më thonë, zamin në studion tënde, si ke... Më kanë lanë një dhomë aty që të punoj, është e gjitha imja, edhe po të fish aty, është plot piktura, rrëmuj e papame, nuk mirë të vesh gjë, po gjithsesi mu më pëlqen ashtu rrëmuj. Ti e ke vendin tim atë, në sensin se ke edhe vend ku frymëzohesh, apo mund lejon këdo të futet? Jo, se kam problem, mund të futet kushdo aty, po për të frymëzu, dalë më shumë në natyrë. Dhe me qenë se përmenda bashkëmoshatarët, duke qenë se unë disa vite të mira të jetës si kam kaluar në lice, unë e di shumë mirë se sa kushtojnë për shembull penelat, telajot, bojrat, apo edhe ato fletet e mëdha të vizatimet, sepse nëse diçka shkon keq ti e grijes apo përdor një tjetër. Si arrin ti sigurosh që edhe këtë pjesën e talentit tënd ta çosh përpara pastaj? Po, është vërtet se pasi kushtojnë shumë çdo penel dhe çdo bojë, por në fakt unë mirëm edhe me porosi, do të bëj edhe punime jo të njerëzve të famshëm, kur ka kërkesa nga njerëz, bile ka shumë kërkesa. Shumë pak kohë bje mu marrë me njerëzit e famshëm, kur kam kënaj kohë të lirë ose ndihem pak si i frymëzu, edhe filloj i punoj, po kam porosi, dhe me ato porosit bëj disi... Dhe e fundit për ta mbyllur bashkë, e mbyllim me i grand finale me Angela Merkelin, ti ke bërë një vizatim me Angelës? I kam bërë një vizatim me Angelës. Ja ke dërguar? Ja kam dërguar. Dhe çfarë ka thënë? E ka parë njërë? Apo ta ka lënësin? Jo, e ka parë për të parë, por ka bën një tip interviste që e përmend dhe talentet shqiptare. Okej. Kështu që kam përshtypjen e ka marrë... Po, e ka marrë. Do ishte 2 javë pasi ja kam bërë dërgim. Okej, më thënë e ka patur për ty? Po. Okej. Mirë, Ardit, shumë faleminderit që i dhe një lloj bukurie tjetër ti stage-it tonë dhe të uroj shumë suksese, çfarë lloj rrugë ndjekësh, qoftë për pikturë, qoftë për arkitekturë, që si ka talent është talent. Shumë faleminderit për. Mirë, ne kemi mbritur në fund kësaj pjese. Rikthehemi vetëm pas pak në wake-up. Unë e ti e meritojmë nga një portret bilet madhe. Unë ti dhe Angela Merkel në mes. Dëgjoni tani No Vacancy, këta janë One Republic dhe kur të kthehemi flasim për ujin e pishëm. Kështë e Ryan Twitter ju e dëgjot me No Vacancy, po është bashkuar me në studio Arbian Mazniku në kryetari Bashkisë Tiranës. Mëngjes Arbi. Mëngjes. Pse më vones apo kjo është Tirana jo? E para kjo është Tirana jo, e dyta është gjithmonë e vështirë pra shikosh diç deri këtu ke juve. Kemi fajnet domethënë. Isha nis më herët me qëra fjala. Debat shumë i madh tek uji i pishëm, edhe tek arsyetimi pse duhet rritet çmimi i ujit. Kur flasim për një arsyetim pse rritet çmimi i ujit, pa diskutim që kjo do kalojë në Këshill Bashkiak. Me çfarë po lexojmë gazetat sot në mëngjes, kuptohet që, domethënë, edhe këshilltarët e LSI-s, rrjedhimisht edhe ata të Partisë Demokratike kanë dalë kundër. Pra me gjas mund bllokohet në Këshill Bashkiak me votë, me gjas. Por duhet këtë një shpjegim publik. Dhe Arbian Mazniku në kryetari Bashkisë është tek ne në studio. Ju e kërkuat këtë hapësirë për t'i treguar njerëzve që pse do duhet të rritet çmimi i ujit, ndërkohë unë besoj që si konsumator dil si qytetar, qoftë edhe prindërve tu po të thuash diçka do të shtohet dhe diçka më shumë do të jenë pak
nuk do të ndjehen kaq mirë, që ti merrni akoma para më shumë tek fatura ujit. Unë jam i bindur që padyshim ky është një vendim i cili nuk është popullor dhe asnjëri nuk ka qejf që një kosto e caktuar në jetë të ndryshojë. Njerëzit qejf kanë që gjërat i ulen. Nga ana tjetër, ne duhet të kuptojmë mënyrën si funksionojnë gjërat dhe të cilëmi si profesionistë dhe si adult. Që do të thotë, nëse ne duam që të vijojmë të kemi një sistem i cili na jep 7, 8, 9 apo 10 orë ujë në ditë, siç është sistemi tani, apo duam të kalojmë një sistem i cili na jep 24 orë ujë të pishëm në çesëm, atëherë ka nevojë që të gjithë bëjmë një formë të caktuar sakrifice, një formë të caktuar ta paguajmë koston e një shërbimi më të mirë. Sot ne pas 2 vjetësh kemi kaluar shërbimin e qytetit nga 7.2 orë në rreth 13 orë. Por ama kjo është plotësisht irrelevante, pa ndonjë farë ndikimi në jetën e njerëzve, sepse shumica e njerëzve në Tiranë vazhdojnë të kenë depozita, uji vjen, kërkon depozitën dhe pastaj nga depozita kalon në shtëpiat e njerëzve. Që do të thotë uji mbetet i papishëm, i papërdorshëm për gatim, sepse nuk arrihet të ketë furnizim 24 orë në rrjet, i cili të jetë i pishëm dhe i përdorshëm për nevojat që njerëzit kanë në mënyrë të përditshme. Çka në fakt e rrit koston e jetesës. Njerëzit sot në mënyrë indirekte pagojnë shumë ujë për bler ujë me bidona të mëdha apo të vegjël për të pirë apo për të gatuar. Objektivi që ne kemi është të kemi një qytet normal evropian dhe të kemi ujë 24 orë të pishëm në rubinetin e njerëzve. Tani, kjo është objektivi i cili deri tani ka qenë i patargetuar, i pasynuar nga askush më parë, por ama ky objektiv është objektiv i cili kushton. Jo vetëm plani i biznesit të Bashkisë Tiranë. Sa ka faturën e gjitha? 220 milion euro. 220 milion euro. Të cilat në këto 5 vite, të cilat ju i përmendni si afat që mund të finalizohet dhe gjitha. E pse nuk gjenden 220 milion euro grante, donacione, po doni borxh nëpër banka të ndryshme? Pra të fillimisht me një logjik shumë thot, pra fillimisht të bëhet si investim dhe më pas t'i faturohet njerëzve, po të bëhet një herë. Patjetër. Pa pse i duhet marrë njerëzve tani kjo? Kështu ndodh në fakt. Njerëzit, të garantoj që njerëzit nuk e pagojnë dot me 20 lekë rritje uji 220 milion euro. Por ama ne duhet të tregojmë njerëzve të cilët do i pagojmë mbrapsht parat, sepse nuk t'jep njëri 220 milion euro grant, se nuk ka arsye pse. Që ne si kompani dhe si qytet kemi mundësi t'i pagojmë këto para mbrapsht. Me bilancin e tanishëm të kompanisë, është e pamundur këto para të pagojmë mbrapsht. Kuptoj. Ne duhet të tregojmë që kemi një bilanc pozitiv të kompanisë, kemi kompani të shëndetshme që e ka mundësinë t'i pagojë këto të ardhura mbrapsht dhe vetëm e mënyrë është nëpërmjet përmirësimit të bilancit. Ajo që kemi bërë në mënyrë shumë rigoroze është përmirësimi maksimal i bilancit të kompanisë atyre 2 viteve. Kemi rritur me më shumë se 30.000 veta, 40.000 veta në falë, 17% numrin total të abonentëve. Kemi rritur me 24%, 24% në 2 vjetë është një shifër shumë e madhe faturimin. Kemi rritur me 26% arktimin, pra kemi rritur arktimin më shumë se faturimin. E kemi çuar kompaninë nga pikëvështrimi i menaxhimit në maksimumin e vetë performancës brenda kësaj periudhe me këto parametra që kemi. Sot kompania, për herë të parë pas shumë vitesh, ka një bilanc pozitiv, rreth 5 milion euro çdo vit. Që ne të kemi mundësi të bëjmë investimin e duhur për të pasur ujë 24 orë, me këtë ritëm duhen 44 vjet. Dhe pyetja është e thjeshtë, do presim 44 vjet që kjo punë bëhet, që të kemi ujë 24 orë, që jetojmë normal si gjithë qytetarët e tjerë europian, kemi mundësi që herë të hapim çesmën, rubinetin, të kemi ujë të pishëm në të. Dhe kjo është një çështje e cila nuk ka një alternativë tjetër përveç kësaj. Ç'është më e rëndësishmja, Tirana ishte qyteti i vetëm i cili kishte një çmim të tillë ujë. Mjafton të them një fakt i cili është interesant. Kamza, gjithë me ne, ku gjysma banorëve janë ndihmë ekonomike, padyshim do bish dakord me mua që janë më të varfër se qytetarët e Bashkisë Tiranë, e pagojnë ujin për 2-3 vjetësh me 65 lekë për metër kub. Ne e pagojmë me 45 lekë për metër kub. Ndërkohë që Kamza për më shumë as nuk prodhon ujë vetë, e blen ujin në ujësietës në Tiranës me 12 lekë dhe e rishet në Kamës. Si e bëri Korça, të marrim një shembull. Korça është i vetmi një ndër 2-3 qytete në fakt Tiranë, po i pari që arriti të ketë ujë 24 orë. Korça, 60 banor, investoi 86 milion euro në të gjithë rrjetin në burimet e ujit, në rrjetin e transmetimit, në rrjetin e shpërndarjes së ujit, në maca digital, dhe sot prej 4-5 vjetësh ka ujë 24 orë. Por ama banorët e Korçës e pagojnë me 99 lekë. Sepse kanë ujë pra 24 orë.
Po, jo, e rritin çmimin që në momentin e parë, që në momentin që shkuan për të marrë kredin, sepse ishte pjesë e shenjës ndaj atyre njerëzve që do të kreditojnë vlerat të tilla, që kompania Ujësisë Kanalizimit Korç ishte likuide dhe të pagonte parat. Për referencë, Korça është sa njësia 5, është 1,25 e Tiranës. 1,25 dhe zgjidhej. Tani, unë nuk besoj që kjo është vetëm çështje rritje, se sa është edhe çështje pak më e komplikuar edhe inxhinierike po aq. Tirana është zgjeruar sa që vetëm me një burim ju nuk e mbani dot sa do t'i rrisni çmimin. Për aq sa është e shpërndarë dhe gjeografikisht. Po qëndrojmë pak këtu. Në momentin që do të duhet që të bëhet edhe ndërhyrja në rrjet, edhe t'i çoni njerëzve këtë ujin 24 orë që ju thoni që mund të jetë i rrjetshëm, i pishëm mund të hajë diskutim. I pishëm. Ka nga taj që thonë, i rrjetshëm po, i pishëm, hajë se flasë. Sa gjasa ka zoti Mazniku që kur të përfundoj e gjitha kjo brenda 5 vjetëve mos ketë një rritje të re të çmimit dhe ndoshta deri atëherë do jetë larg, po si do ja zgjidhni dhe si do ja bëni, se deri tani po diskutohet që do të ketë një bllokim kërkesës. Tani, kush është një plan B që ju mund të keni që të paktën ta finalizoni këtë ide, ju thoni në të mirë qytetarëve. Nuk kemi një plan biznesi të detajuar i cili për periudhën në 2017-2021 parashikon me detaj se cilin për investime. Ju keni drejt, ne kemi nevojë të shtojmë burimet e ujit në qytet dhe kemi një projekt caktuar për të shtuar një burim që quhet burimi i burit bardh, i cili është në periferi të zonës që mbulon Bashkia Tiranë, drejt Bovillës, për të shtuar burimet e ujit që shërbejnë qytetin. Më pas ne kemi nevojë të investojmë në mënyrë serioze në linjat e transmetimit, që janë linjat që sillin ujin nga pikat e burimeve drejt qytetit, linjat e mëdha, që në fakt janë linjat më dëmtuara në qytet. Ato nga papërgjegjësia institucionale e shumë viteve janë të shpuar, përdoren për vaditje, keq përdoren derdhet dhe ndryshimi i këtyre linjave është një ndër kostot më të mëdha të projektit. Elementi i dytë më pas është shtimi i kapacitetit për punues. Pra gjë që ka ndodhur fjala që Pjesa, u bë një debat i madh këtë ditë që Bovilla është plot me ujë, pse s'ka ujë në qytet. Sepse Bovilla ka një kapacitet limituar për punues, sepse uji nuk është thjesht rrjedh nga mali dhe vjen për shtëpi. Kalon një pikë përpunimi, ku filtrohet dhe klorifikohet dhe më pas shpërndahet njerëz. Dhe kapaciteti për punues i pikës tonë është i limituar në një sasi caktuar uji që ne mund përpunojmë në një moment caktuar. Dhe së treti, kemi nevojë të përmirësojmë në mënyrë rrënjësore gjithë rrjetin e shpërndarjes brenda qyteteve. Ka një plan specifik për ndërhyrjet në secilin prej këtyre zonave dhe ç'është më e rëndësishme është dhe përfitimet qytetarë do fillojnë të ndjejnë në fillimet e para. Kthehet prap kanë tjerë puna këto 5 vite. Hap një rrugë. Shtrot tuba, hap një rrugë tjetër, shtrot tuba. Nëse ju keni një mënyrë tjetër se si mund të përmirësojmë tubat e ujit përveç se duke i shtruar. Kjo është Tirana jon pra, o do t'i vush gjitha këto ose do durosh. Në secilin prej shtëpive tona, le ta bëj kështu, kjo është pak a shumë situata. Në momentin që ne vendosim të riparojmë banjën, apo të riparojmë kuzhinën, apo të riparojmë çatin, patjetër që do ketë një moment caktuar, një kohë caktuar në cilën do ketë një diskomfort caktuar. Por ama nuk ka mënyrë tjetër se si mund ta riparojmë qytetin tonë dhe ta përmirësojmë cilësinë e jetës tonë përveç se duke kaluar me rrugë. Deri sot nuk kemi gjetur akoma një mënyrë për transmetimin e ujit me Wi-Fi në shtëpi. Sa si do të ishte. Megjithatë me Islin po shifnin përpara disa ditësh kur po vinin në punë që ka një shpërdorim vazhdueshëm. Ju dilni në televizor, flisni për gjuhë të fortë, flisni, po çfarë po shihim se si lavazhat akoma në rrugë përdorin ujin. A dhe ndaja është ujë i pishëm apo jo? Se dikush që nuk e, domethënë dikush që mund ta shpërdorojë ujin, këtë po diskutojmë me makinë, nuk mund faturohet. Faturohet e njeriu më shumë. Pra, ka një mënyrë se ta evidentosh dhe identifikosh një person që harxhon shumë se tjetri. Automatikisht si kthehet barr gjithve kjo pra. Një ndër projektet shumë interesante, një element shumë interesant të projektit është pikërisht kjo është një koncept i cili quhet macat e bilancit, që thotë rrjetet në vetvete, nga pika A në pikën B, masin, volumin e ujit që futet në rrjet në një pikë A dhe volumin e ujit që del në pikën B të rrjetit, dhe më pas nga ajo pikë B, në mënyrë se si ai shpërndahet në të gjithë njësinë, është kollajt të vlerësohet nëse ka abuzues brenda asaj mikrozone. Për ta shpjeguar kështu, nëse ke një rrugicë caktuar, në krye të rrugicës, sistemi i ri vendos një matës të madh për gjithë lagjet, le ta themi, dhe më pas matësi i kësaj rrugice duhet jetë i barabartë me sasinë e ujit që kanë të gjithë macat brenda. Nëse brenda asaj mikrozone ka një diferencë në bilanc midis këtyre dy, midis totalit macave së së shtëpisë
dhe matësit qendror, do thotë që ka diku brenda aty një abuzues. Dhe kjo është një zgjidhje teknologjike për një problem sistematik që ne kemi, me njerëz të cilët shkojnë një tub diku në qeftas, në një kthes, në një vend ku kalojnë tubat dhe më pas e abuzojnë atë. Ne jemi duke punuar në mënyrë intensive. Mjafton të them që shtimi i 40.000 abonentëve në 190.000, në 230 disa mijë, nuk është një ushtrim i cili është i thjeshtë. Dhe ka qenë një punë shumë sistematike gjatë këtyre 2 viteve për të shtuar 17-18% abonentëve që nuk kishin pjesë pjerrit, megjithëse furnizoheshin me ujë. Dhe kjo punë do vijojë. Nga ana tjetër, argumenti i dytë, shpeshherë pjesa e abuzimit vjen realisht nga fakti që njerëzit nuk e mendojnë ujin si një kosto të madhe. Ata për sa kohë që ti e ke në Tiranë ujin me 45 lekë, ndërkohë që në Kamës e ke me 65 lekë, ty ta leverëzis vish ta lash. Jo, tani që përmendëm 220 milionë euro është për ta rimenduar edhe një herë këtë pjesën se. Pjesën se ku e la makinën. Unë kam përshtypjen që gjithë secili në zonën ku banon dhe ku punon, aty vërtetet për të larë makinën. Ne që s'na lidh gjë me Kamzën, unë do të kisha si do të çonte në Kamz për të larë makinën, pavarësisht respektit që ne kemi për zonën. Gjithmonë mos ta lani makinën me ujë të pishëm, nëse dini që dikush lan makinën me ujë të pishëm, na raportoni në numrat e bashkisë dhe ne do të sigurohemi që ata njerëz mos vazhdojnë përdorin ujë të pishëm. Po bëjmë edhe ne bil fryrës. Tamam, bie se mirë do të ishte, po prap me sa kuptojmë e keni të vështirë për Këshillin Bashkiak. Dhe kjo mbetet për të kuptuar se si pastaj do të manovroni. Faleminderit që ishte në program Arbi. Ishte me kryetari i bashkisë Arbian Mazniku. Janë 3 nga mjekët më të mirë në fushën e tyre neokirurgjin. 2 prej tyre rrjedhimisht janë ndër më të mirët në botë. Profesor mentor Petrela ka përkthyer një libër i cili kam përshtypjen që për shumë është jo vetëm çështje motivimi, por edhe shpresë për jetën. Edhe kur ke kënaqësi të kesh 3 super doktor në studio, do t'i njihni vetëm pas pak. Një prej tyre është shumë i njohur, zoti mentor Petrela, pavarësisht listës. Qëndroni aty. Ajo që do ju tregojmë tani është një nga zhvillimet më interesante në mjekësi, sepse me sa duket kur ndërhyet në kokë, edhe me shumë gjas mund të jesh, jo me shumë gjas, po je zgjuar. Kanë vendosur tani mjekët, edhe do ju tregojmë rastin e këtij zotërie që vjen nga kam përshtypjen nga India, është një instrumentist nga India, quhet Abhishek Prasad. Këtë libër që quhet Mos bëj dëm ose tregime mbi jetën, vdekjen dhe kirurgjinë e trurit, profesorit Henry Marsh. Tani profesorët janë 3, unë kam shumë kënaqësi të kemi në studio. Fillimisht profesor mentor Petrelës, mirëmëngjes, faleminderit që erdhe në Wake Up. Shumë kënaqësi. Po ashtu profesor doktor Henry Marsh, neokirurg. Good morning. Good morning. Good morning. Mirë se erdhe në studio. Dhe po ashtu është dhe doktor Igor Puelc, i cili është neokirurg. Mizak. Është neokirurg Andri Mizak. Okej. Andri Mizak, okej. Kam sjell një Igor. Mendo ta kishe emrin Adriatika. Ku i koleg në gjithë tjetër. Okej. Doktor Andri. Kënaqësit ju kemi në Wake Up, mbi gjitha për këtë libër. Profesor Petrela, kur ke përkthyer këtë libër të profesor Marsh në 6 muaj, cili ka qenë qëllimi? Ata që të njohin dhe e din kaq ngarkesë që ketin punë, pavarësisht del as del emri diku, po gjithë ngarkesën që kem punë, ku ke gjithë kohën për të marrë dhe me libër, me përkthimin e këtij libri? Tash unë përpara se t'i bëj për një pyetje, si më thoni ju, du të bëj një korrigjim të asaj që thatë ju, që kirurgjia zgjuar në Shqipëri ka fillu para 2 vjetësh, jo me kitarë, por me pacientë të cilët kanë qenë në komunikim me ne gjatë gjithë kohës që operoheshim, dhe kjo është kryer në sajt profesor Marsh. Dhe du të shtoj dhe këtë, që kjo bëri të mundur biles që për një javë të vijë për të regjistruar një ekip i New York Times, e cila u paraqit pastaj në janar të 2016 në një numër special të New York Times Magazine për 7-8 faqe, prezantuar nga Karl Knausgaard. Ngjarje madhe. Ju e gjykoni. E shkruan New York Times, pa diskutim. Por nuk tham që ne këtu e kemi bërë me kitarë, natyrisht, po ta kemi bërë me kitarë do duke më interesante si rasti indianit. Rasti indianit që treguam ishte nga ato raste që natyrisht besoj kur e ke parë dhe ti në internet, siç e pam ne pardje që qarkulloi, ishte nga ato mënyra që fillon, sidomos një mjek specialist e kupton që deri ku ka shku mjekësia.
Po, miku im, Henry Marsh, ka një gjë më të bukur në xhep. Në smartphone-in e tij ka një operacion që është duke operuar një smur, jo me stereotaksi, siç po përgjigjet tek indiani, por duke luajtur piano. Do fillojmë tani të operojmë dhe futbollistë në fushën e vlerë duke vrapur pas topit. Doktor, pasaj që tha profesor Petrela është me thonë wow. Raste si ky i kitarës, apo raste si ky i pianos, apo ecën mjekësia drejt këtyre formave për ta bërë shpresën për jetën më afër edhe për t'i dhënë mundësi njerëzve për mos ta bërë kaq të tmerrshëm ndërhyrjen apo operacionin? This is only useful for a small number of... Kjo është dobishme vetëm për disa ndërhyrjesh në tru. These are tumors that look like the brain. Ka tumorë të cilët ngjajnë me qelizat e trurit. So when you operate, kështu që kur operon, cannot tell nuk mund të thuash nëse duke operuar trurin apo tumorin. and only by having the patient awake. Por duke e pasur pacientin të zgjuar, ju mund të shikoni se çfarë janë duke bërë, duke pyetur pacientin Guitarist, they play the guitar. nëse janë duke luajtur kitarën, They're a pianist, they nëse janë duke luajtur pianos, they're Albanian. nëse janë shqiptarë, profesorit dhe unë ne bëm një një ndërhyrje dje. Then we had this Albanian lady. Kështu që kishim një zoj shqiptare cila ishte duke folur me ne ndërkohë që ne kryenim ndërhyrjen. Pyesëm edhe profesorin tjetër, Andrej, çfarë ndjesie t'jep kur sheh se si jo vetëm ju, po dhe kolegët të tjerë ecin në këto forma të operacioneve apo ndërhyrjeve sot? So, can you hear the translating? What do I feel about Yeah. Well, first of all, Atëherë në rreth të parë, kjo është diçka moderne për t'i parë ndërhyrjet, sepse zakonisht bëjmë me anestezi. Nuk është të izjuar kur ne heqim tumorin. Kjo është mënyra më mirë që ne kemi për ndërhyrjen, kur ai është koncient për të parë tumorin sesa dhe doktori, dhe jo me anestezi. Është diçka e mrekullueshme për të parë pacientin zgjuar duke luajtur piano ndërkohë që kryen ndërhyrja. Po nuk është për të mburrur, po është për diçka të dobishme, për gjën më të duhur për pacientët. Unë jam shumë i lumtur që një ndërhyrje e tillë ka ardhur në Shqipëri për shkak të doktor Petrelës dhe doktor Marshit. Është diçka shumë e mrekullueshme. Është me interes për të diskutuar ndonjëherë se janë dy anë kur dikush kryen një operacion. Është edhe ana si e merr veten fizikisht, pra rekuperimi, dhimbjet, edhe gjëra tjera që vijnë pasaj, po edhe ana psikologjike si rekuperohet pas një operacioni. Është dhe ana, le të themi, e traumës psikologjike, nëse mund ta shpjegoj kështu, që janë të rëndësishme dhe ndonjëherë këto forma sikur lehtësojnë deri diku rekuperimin e një pacienti që ka një ndërhyrje të tillë të vështirë. Apo jo, profesor? Well, I was the first person to do this. Unë isha personi i parë që kryej një ndërhyrje të tillë në Evropë. Almost 30 years ago. Pothuajse 30 vjet më parë, kam bërë me qindra operacione të tillë. And the patients, Dhe pacientët they can cope with it very well. rekuperuan mjaft mirë. Is you explain Është e rëndësishme t'ia shpjegoni me detaje pacientit se çfarë ndodh dhe gjatë operacionit ju jeni të sjellshëm, optimistic. jeni There is optimist, no pain. nuk ka The dhimbje. brain does not feel pain. Truri nuk ndjen dhimbje, Only the skin feels pain. vetëm lëkura ndjen dhimbje dhe ne mund ta rregullojmë atë me anestezi lokale. I operate. Për në Londër, ku kryen ndërhyrje, unë gjithmonë pyes pacientët e mi, do doni të shikoni trurin tuaj? Dhe shumica për të thënë jo, Some say yes. po disa thënë po. Then they are lying there with the Të top më of their pas head. janë aty me popcorn. pjesën sipërme të kokës të hequr, duke parë televizor, trurin e tyre. Sometimes I operate on the Ndonjëherë visual areas of the brain, the back krye of the operacion në brain. pjesën e mbrapme të trurit, Vision. të cilën i përdoren për të parë, dhe Looking kështu që kam personin që duke parë pjesën e trurit që është duke punuar në të parin, and you feel there should be a edhe ju do ndjeni se ka një diçka filozofike në këtë. Okay. It's crazy. Është diçka e çmendur. Everything we are thinking and Gjithçka të cilat mendojmë edhe përjetojmë është një aktivitet kimik dhe elektrik. Është diçka shumë e vështirë për ne ta kuptojmë.
Është shumë interesant. Kam përshtypjen që shumë pacientë janë kështu like this. So, doctor, can you find over there my secrets on my brain? We cannot read brain. Ne nuk mund të lexojmë trurin. Ka një pacient që mund të kërkoj edhe t'ja gjesh në një gjë, në një sekret fshehur aty, po si çdo doktori nuk i lexon dot trurin. Edhe dy shqiptarë, dy nga pacientët shqiptarë që janë operuar, njëri nga ata preferoi që të shihtet trurin e tij gjatë operacionit. Kishte guxim. Po, domethënë ka ndodhur që të smurët tonë, atë që po thotë miku im Henry. Dhe me që jemi tek miku juaj Henry, pse ky libër është edhe për një publik gjerë, jo vetëm për dorën tuaj të mjekëve edhe njohësve të neurokirurgjisë? Sepse flet më tepër për relacionet humane mjek-pacient. Që sot në literaturë nuk janë të shpeshta. Dhe këtu është thellësia, se duket sikur është i thjeshtë, sa për të përgjigjur asaj pyetje që më thatë ju që në fillim, ajo është një pasion për kthimin dhe letërsia. Prandaj e kam marrë që ta. Po me gjithë punën dhe ngarkesën që ke prandaj pyeta kush e ka. Ajo gjendet, kur ke pasionin gjendet kohë, ashtu siç ka bërë Andri Mizak që e ka përkthyer në Ukrainë. Kështu që aty janë disa aty njerëzit do të gjejnë, domethënë, dhe kjo do të rrisi atë që quhet kulturën e pacientëve në relacione me smundjen, në relacione me si thosh, me të afërmit, me profesionistët e mjekësisë etj. etj. Pra i kalon shumë kufit. Prandaj është bërë edhe bestseller ndërkombëtar dhe është i përkthyer në 30 dhe shqipja është e 31-ta që në gjuhë që e kemi. Dhe kjo është pyetja fundit për të dy ju si doktor, po aq sa ne njohim profesor mentorin këtu. Kush është lidhja më personale që keni pasur me një pacient? Me një pacient i cili natyrisht ka qenë një rast suksesi, por edhe ju vjen, ju takon, ka një misi të krijuar ose një raport krijuar pas rastit klinik? That's an interesting question. Kjo është një pyetje interesante. Kur ishta i ri dhe bëj ndërhyrje gjë shumë të vështirë për të qenë edhe mik, edhe doktor me pacientët e mi. Mendoj sepse kisha anë për të bërë më të mirën time. Nuk isha një kirurg serioz, por ndërkohë që u rrita dhe fitova më shumë vetbesim, ishte më lehtë për mua për të krijuar lidhje me pacientët e mi si një qenie tjetër njerëzore. Kështu përgjigjja është po. Unë mbaj marrëdhënie me disa prej pacientëve të mi. Edhe arsyeja pse unë erdha këtu për të punuar me zotin Petrela në Shqipëri është sepse ambasadori i Britanisë së Madhe 5 vjet më parë ishte pacient tek unë. Edhe ishte një operacion i suksesshëm. Edhe doktorët e tjerë shqiptarë i kërkova të më vejnë në lidhje. Andrej? The same question for you. Do you create relations with the patients? Oh, yes, of course. Yes, of course. So, all the time I tell myself. Gjatë gjithë kohës i them vetes ne duhet të jemi afër me pacientin. Edhe më jam shumë i kënaqur që unë njoh pacientin. Nga ana profesionale ju jeni në gjendje për të njohur njerëz shumë interesant, të cilët janë pacientë tuaj. Ishte shumë kënaqësi. Ne falenderojmë profesor mentor Petrelën që bëri të mundur që doktor Henry Marsh, që është natyrisht autori i këtij libri, po që profesor Petrela e ka sjellë në Shqip, të ishte në programin e mëngjesit. Po kënaqësi e madhe, sepse bëhet fjalë për mjekët më të mirë në botë këtu. Edhe po ashtu ishte me ne doktor Ardit Istrefi, profesor Petrela, faleminderit që erdhën në Wake Up. Edhe jam unë që falenderoj dhe them që shpresoj që shqiptarët do ta në leximin e këtij libri do të marrin një mesazh të duhur. Okej. Ne kemi ardhur në fund programit me Islin duke ju uruar gjithëve që të keni një ditë mirë. Ju presim sërish nesër në orën 7. Nesër që është e njëjtë, kalofshi mirë.